Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor, koalicioni për arsimimin e fëmijëve i kërkon qeverisë marrjen e masave ndaj të miturve që jetojnë në varfëri ekstreme. Sipas raportit të këtij koalicioni, janë 100.000 fëmijë që jetojnë në varfëri dhe do t'ulen në bankat pa veshur, pa ushqyer dhe me shumë mundësi të uritur. Duke u rifruar të dhënave zyrtare të Ministrisë së Mirëqenisë Sociale, koalicioni fëmijëve për arsim thotë se varfëria reale në Shqipëri është rreth 40% dhe se rreth 28% e fëmijëve jetojnë në familje të varfra që përfitojnë ndihmë ekonomike. Ndërkohë mbi 50.000 fëmijë të moshës arsimit të detyrueshëm kryen punë të detyruar për të siguruar mbijetesën e tyre. Është rënd të pranosh që në vitin 2015 ka ende fëmijë në Shqipëri që do ulen në bankat e shkollës të pangrënë, të uritur dhe pasin mundësi për të marrë një vakt falas nga shteti i tyre. Varfëria shpesh i kthen fëmijët në viktima të shfrytëzimit, dhunës, përjashtimit dhe diskriminimit. Shqipëria dhe qeveria shqiptare kanë për detyrë që të kujdesen për ekzistencën bazë dhe ushqimin e të gjithë këtyre fëmijëve. Nisur nga kjo situatë, koalicioni kërkon nga kryeministri, Kuvendi, Ministri i Arsimit dhe Ministrive të Linjës që të sigurohet ushqim falas në shkolla fëmijëve të varfër. Ushqim falas në shkollat publike për çdo fëmijë të varfër në Shqipëri, të rrisme jo më pak se 5% të GDP-s buxhetin për arsimin, duke filluar që nga viti 2016. Të rishikohet skema e ndihmës ekonomike me qëllim që të rritet shuma e përfitimit për çdo familje, e cila ka në përbërjen e saj fëmijë të regjistruar në arsimin e detyruar para universitar publik.